Porti i Durrësit vjen të mbetet nyja kryesore e komunikimit dhe shkëmbimeve të ekonomisë së vendit tonë me tregjet e huaja. Në këtë mënyrë, në portin më të madh të vendit vjen të përpunohet pjesa dërmuese e importeve dhe eksporteve. Vetëm gjatë 9 muajve të parë të këtij viti në portin e Durrësit janë përpunuar mbi 2.7 milion tonë mallra me anije dhe tragete. Gjatë kësaj periudhe në port janë ankoruar 417 anije dhe 776 tragete. Anije tregtare dhe tragetet e linjave Durrës-Bari dhe Durrës-Ankona e këthim kanë transportuar gjatë periudës janar-shtator të këti viti, thuaj se të njëtim vëllim malrash si e njëta periude vitit kaluar. Nga të dhënat e sektorit të statistikave të autoritetit portual të Durrësit, mësohet se tragetet dhe anijet kanë transportuar më shumë se 2.7 milion ton malra të ndryshme. Tragetet kanë treguar një curi në rritje me 8%, krasuar me të njëtën periud të vitit 2017, me një vëllim prej 625.000 ton malra. Ndërko anijet rektare kanë transportuar si në drejtim të Durrësit, ashtu edhe në drejtim të tregjeve të huaja një vëllim prej 2.1 milion ton mallra.